A lejohet fryrja e buzëve në bazë të islamit për femrat? Çdo gjë që ka në të ndryshim të krijimi të Zotit nuk lejohet. Çdo lloj ndërhyrje që bëhet ndryshimi krijimi të Zotit dhe tregon pak nësi me atë që ka krijuar Zoti është ndaluar. Përveç rasteve specifike dhe të veçanta ku më të vërtet është e nevojshme për arsye të qëmtimit, për arsye të daljes nga natyra femërore etj. Etj. Për ndryshe nuk lejohet.